Përshëndetje të gjithëve. Uroj që të mos ketë probleme me sinjalin, sepse sapo kemi përfunduar maratonën përgatitore të përgatitjeve për sezonin e ri e dytë të këtij mandati dhe jam duke ecur drejt Pogradecit ose nëpërmjet Pogradecit dhe këtu ka 2-3 pika që ka pak problem me sinjalin, po do mundohem të flas sa më shkurt, pasi ka patur interesim edhe nga mediat aty të pranishme, por preferova këtë kontakt të drejtpërdrejtë për të thënë që kemi përgatitur shumëçka tani më duke i dhënë dorën e fundit, pasi kemi punuar intensivisht edhe si reflektim i thelluar i asaj që nisi përpara se sa pushimet të ndërprisnin punën intensive të ditës, edhe pse ishin pushime aktive në këtë drejtim, dhe kemi konsoliduar disa pozicione, qoftë lidhur me raportin qytetar shtet dhe shtet qytetar, dhe këtu kam parasysh qeverisjen ekzekutive, por edhe shumicën parlamentare. Kemi konsoliduar pozicionin lidhur me qasjen e re të partisë në territor përmes pranisë besnike dhe kemi po ashtu konsoliduar disa pozicione lidhur me risitë e vitit të dytë në aspektin e programeve të qeverisë, të cilat shtrihen nga disa programe të mëdha, ku mbase ai më i spikaturi do të jetë programi i strehimit. Për faktin që vjen si një gjë krejt e re, dhe deri tek një sërë programesh të tjera që prekin faktikisht disa sektorë. Pa harruar edhe ecurinë e punës që tani më është puna e projektuar qysh në krye të herës. Besa është tani më një koncept i konsoliduar në themel të pozicionit të parë, në raportin shtet-qytetar dhe qytetar-shtet. Dhe Besën ne e shohim si një akronim dhe jo thjesht si fjalën ndër më të vyerat e thesarit të kulturës dhe të historisë shqiptare. Një akronim që thotë besim, thotë empati, thotë shërbim dhe thotë angazhim. Dhe me këtë tokfjalësh kemi përcaktuar edhe hapat që do të ndiqen për ta çuar në një nivel tjetër marrëdhënien, duke pasur parasysh se tani disponojmë dy baza shumë të rëndësishme, baza teknologjike të marrëdhënies e-Albanian dhe bashkëqeverisjen, të cilave do t'i shtohet dhe Pasqyrë Albania, që do të jetë dritarja e vetme unike ku qytetari do të drejtohet. Do të drejtohet për t'u informuar në kohë reale për gjithçka që qeveria e tij, që shteti i tij në aspektin gjithmonë, sepse në një moment të dytë, nëse e shohin të arsyeshme dhe kur ta shohin të arsyeshme, edhe Komponentët e qeverisjes gjyqësorit mund t'i bashkangjiten asaj dritare, është një dritare ku secili ka autonominë e vet, për të pasur kontaktin direkt të qytetarit me atë pushtet. Dhe nuk është thjesht vetëm halli, kërkesa e qytetarit që do të konceptohet si një letër apo si një pako që çohet me postë, me DHL dhe statusi i cilës ndiqet në kohë reale dhe statusi bart edhe përgjegjësitë e afateve dhe ky është synimi i këtij projekti, por është edhe gjithë pjesa tjetër që shkon qeveria tek qytetari, shkon shteti tek qytetari për të mos e lënë të papërgatitur dhe të pa um, armatosur me argumenta përballë atij ndërmjetësi të padukshëm që ka hyrë në jetët tona, që është algoritmi. Dhe kur them për të të papërgatitur, këtu nuk flasim për një portal propagandistik, nuk flasim për një portal që do të uh, tregojë se ça do bëjmë ne në të ardhmen, se kjo nuk ka lidhje me qëllimin e pasqyrës, po flasim për një pasqyrë ku shteti do të thotë se çfarë po bën. Do të shikosh statusin e një rruge. Ku është? Kush po e bën? Sa pjesë e punës është bërë deri tani? Pse po vonohet? Kush po e vonon? Do të mund ta ndjekësh, sepse ajo është një punë që bëhet për ty. Kemi po ashtu um, përcaktuar një sërë piketash për çdo sektor. Jemi përqendruar shumë tek shëndetësia, jemi përqendruar shumë tek arsimi. Uh, jemi përqendruar tek uh, krijimi i një zinxhiri i cili uh, do të jetë zinxhiri i Shqipërisë sociale. Sot një Shqipëri sociale është jo thjesht e rëndësishme sepse ka qenë gjithmonë. Po fillon të bëhet e mundshme më shumë se deri më sot, sepse janë shtuar mundësitë. Një Shqipëri sociale në gjërat që lidhen drejtpërdrejt me cilësinë e jetës së qytetarëve. Sot është më shumë se sa ë çfarë ishte në të shkuarën mbijetesa, sot është cilësia e jetës. Kemi folur për çmimet natyrisht, kemi një plan për këtë, jetojmë në një sistem ku nuk kemi asnjë eksperiencë, asnjë praktikë të përcaktimit të çmimeve nga shteti, se kjo është e pamundur, por kemi një plan për të bërë transparencë për qytetarin lidhur me çmimet e ushqimeve bazë. Plan të cilin do ta prezantojmë më herët se sa vonë në momentin kur të jetë i konsoliduar plotësisht me detaje. Ashtu sikundër edhe një sërë, siç thashë, komponentësh tjerë të programit. Dëgjoni, unë e kuptoj shumë mirë që gjithë sa ka ndodhur në këtë periudhë ka gërryer një shtrat të një lumi të nëse mund ta bëj këtë krahasim të qeverisjes edhe të raportit të qytetarit me me shtetin, me qeverisjen. Por unë jam i bindur që siç e kam thënë qysh në krye të herës në të gjithë këtë vorbull, këta që do të dalin më të fortë do të jenë qytetarët shqiptarë dhe qeveria e tyre. Sepse qeverisja do të përmirësohet dhe nuk ka se si të ndodhë ndryshe dhe jo thjesht sepse qeverisja bazuar edhe në dijen e fituar, edhe në eksperiencën e fituar, edhe në burimet njerëzore në dispozicion vetvetiu duhet të përmirësohet, sepse në të kundërt nuk ka asnjë arsye që. të vazhdojë, por sepse në këtë rast ka qenë vërtet një dhuratë ajo që ka ndodhur për të fituar atë që na ka munguar për një kohë të gjatë, sepse s'kemi pasur asnjëherë opozitë në gjendje që të na sfidojë realisht. Dhe ajo protestë që ndodhi na ka sfiduar realisht, jo kjo që vazhdon, se kjo që vazhdon është një tjetër gjë për të cilën as nuk kam interes që të flas, është një konglomerat i cili sigurisht që ka të gjithë drejtën e vet të vazhdojë të ekzistojë për sa kohë ka fuqinë dhe ka edhe karburantin e paguar për të ekzistuar. Po s'është kjo. Kjo ngjan shumë me ato jashtënxjerrjet e zakonshme të opozitës së vetasgjësuar. Flas për atë protestë për sa kohë ajo ishte qytetare dhe për sa kohë aty u shfaqën njerëz të cilët i çoi aty nevoja për të bashkuar zërin dhe për të thënë sot ne meritojmë më shumë. Ky është thelbi. Dhe nuk na mjaftojnë ato që janë bërë, nuk na mjafton absolutisht krahasimi me nga u nisëm etj etj. Kështu që unë jam i bindur për këtë, jam shumë optimist për këtë, jam shumë i energjizuar për këtë. Dhe dua vetëm të mos harroni një gjë të gjithë. Shqipëria nuk ka qenë kurrë më mirë, nuk ka qenë kurrë më e vlerësuar ndërkombëtarisht, nuk kanë qenë kurrë më e mbështetur në mundësi reale për të bërë më shumë. Dhe kjo ka një arsye themelore, sepse Shqipëria nuk ka qenë më një vend në shitje ose një vend i shitur, se nuk ka vend në shitje dhe vend të shitur që respektohet ndërkombëtarisht. Nuk ka vend në shitje dhe vend të shitur që shton mundësitë e veta për njerëzit e vet. Nuk ka vend në shitje dhe vend të shitur që rritet çdo ditë. Pavarësisht se mund të rritet më shumë, do të rritet më shumë, do të rritet më shpejt, ok, të gjitha përpjekjet i kemi bërë, do vazhdojmë t'i bëjmë. A se kam dhe një merak tjetër, se shof që ka herë pas here kur në këto video njerëz që merren me hundën time, merren me këtë asimetrinë këtu. Merren me këtë asimetrinë këtu dhe falë edhe kontributit të algoritmit që ka ndërmjetësuar qenërinë politike të Shqipërisë jashtë këtyre pasqyrave digjitale me ata që jetojnë në këto pasqyra, vjen ajo ironia e mallit, e drogës, e shtrëmbrimit nga ky shtrëmbrim këtu është shenja që trupi im do ta mbajë gjithë jetën nga një tentativë për të më fshirë nga faqja e këtij dheu ku unë kam lindur, ku jam rritur dhe ku jam sot këtu, sepse edhe këtë gjurmë nuk e kam nga ndonjë arsye tjetër, po sepse edhe kur s'kisha asgjë në dorë, doja një vend që të rrinte drejt. Doja të jetoja në një vend që të mos i bënte bijtë e vet të ulin kokën kur i pyesnin ça je ti? Nga je? Dhe është pikërisht për këtë vend që unë mbaj dhe këtë gjurmën këtu. Nuk ju vë faj të gjithëve ju që i bëni thirrje hundës time duke i qarë hallin për mallin e keq që kam marrë. Sepse jeni përgjithsisht shumë më të rinj se sa ajo histori dhe unë nuk jam këtu për të treguar historinë time. Për mua s'ka asnjë rëndësi historia. Nëse ka një histori timen që unë një ditë mund ta tregoj, është historia e gjërave që nuk arrita të bëj dot. Asgjë tjetër. Të tjerat janë aty. Dhe do të jenë aty. Quhet heritage. Do flasim.